Për shëndetje, mirë se vje në episodin e parë të podcastit Gjithshka Filon nga Ti. Qëlimi i këti podcasti është që gjithdo shqiptar të ketë mundësin edhe të ketë akses të një informacion i falas, janë informacione teknika o shtrime që bazohen të gjitha shkencerisht dhe kanë mundësin të të ndryshojnë dhe të transformojnë jetën, të të rrisin vetë besimin, që suportojnë një mënyrë jetese të shëndetshme, të vetëdijshme dhe pozitive dhe mbi të gjitha të japin krah të fluturosh dhe të bëjnë të guxosh ti është vetvetja. Ky është qëllimi i podcastit Gjithçka fillon nga ti. Në episodin e parë do diskutojmë Cilat janë ato disa arsye që unë e besoj që gjithçka fillon nga unë. Gjithçka fillon nga ti, gjithçka fillon nga brëndësia e gjithë secilit nga ne. Do filloj të shpjegoj të gjitha këto arsye, por para se të vazhdoj me shpjegimin, dua të të kërkoj vetëm diçka. Në këto momente që do ndjekësh këtë bisedë, këtë podcast, le të themi, ë uh, këto mendimet që unë do ndaj me ty, këtë eksperiencën time jetësore, këto ushtrime dhe teknika, dëshiroj vetëm diçka. Qëndro me mendje të hapur. Mos qëndro gati që të gjykosh nëse një informacion rezonon apo jo me ty, përshtatet apo jo me ty. Por qëndro me mendje të hapur për të dëgjuar, thjesht dëgjoj mos analizo, mos kundër shto thjesht të dëgjo. Nuk është rastësi që ti je sot këtu dhe pa pritur në YouTube të doli kjo video, asgjë nuk ndodh rastësisht në këtë jetë. Filloj me shpjegimin. Pse e besoj unë që gjithçka fillon nga ti? Si fillim duhet të të prezantojmë pak, sepse ndoshta është hera e parë që më njeh për ju që jeni këtu për shumë gjatë. Mirë se na u bashkuat në këtë video, por do ju rikujtoj pak se kush jam, ndërsa për ty që je për herë të parë këtu. Unë quhem Fatjona Cici, si që ke kuptuar dhe nga emri kanalit të Youtube-it, shkurt Jona, më pëlqen që njerëzit të më drejtojen Jona. Jam një person që para tre vitesh nuk besoja as një përqind të vetja ime. Jam një njëri që para tre vitesh kam luftuar me jetën, por jo në ato kuptim që me ndonë ti, do të shpjegoj me detaje se si. Para tre vite e gjysëm, leta shuajmë katër vite, se vitet kalojnë shumë shpejt, unë kam luftuar për të menaxhuar mendimet negative për t'i dhënë fund jetës time. Këto mendime negative nziheshin nga ankthi, nga depresioni, nga episodet njëra mbas tjetrës të sulmeve të panikut që unë përjetoja. Këto mendime negative nziheshin nga një depresion ekstrem që unë isha duke përjetuar depresionin mbas lindjes, pasi kisha lindur vajzën, por ai depresion kishte qenë aty prezant për shumë gjatë edhe para shtatzanisë. Mendimet negative ishin nga më të thjeshtat, ato mendimet që më thonin mos të dilje nga shtëpia, mendimet që më thonin ëh mos bëj dush se fundja për çfarë do jetë, më mirë prit deri sa të vi momenti që ti do vdesësh. Ishin mendime negative që më bënin të besoja që prindrit, bashkëshorti, njerëzit më të dashur askush nuk më donte. Thjesht rinin se ishin të detyruar me mua, por askush nuk më donte në të vërtetë. Ishin mendime negative të thjeshta të tipit që nuk dua të jetoj më, po them të thjeshta sepse këto ishin vetëm faza e parë e mendimeve negative. Mendimet që unë nuk kam vlera, mua nuk më dua askush, unë nuk ja dal dot në jetë, po nëse dal nga shtëpia mos mbihet të fikët në rrugë dhe mos vdes. po në të njëjtën kohë doja shumë vetë vdisja. Pastaj mendimet negative përshkallzoheshin. Aqë sa unë mendoja mënyra se si unë mund të tjepja fund të gjithë kësaj vuajt i, i që po përjetoja. Ishte e rësirë. Për ata që e kanë kaluar të gjëndje e disë sa më kuptojnë, për ata që nuk e kanë kaluar dhe shpjegoj thirë si një dhëmë të erët. Që është e rësirë dhe ti nuk shikon asgjë, gjë, me duar të ndijesh, të shikosh muret ku janë, dera ku është, po është e rësirë nuk duket asë gjë. kisha një fëmi të por indur, Dhe nuk kisha dëshirë që të kujdesesha për vajzën, kisha mendime negative se mos i bëja keq vajzës, kisha mendime negative që e dija që vajza do rritej vetëm pa nën, edhe thoja, t'ia lë bashkëshortit që t'ia marri dorën, të mësohet si të kujdeset për vajzën kur unë mos të jem më. Mendime negative që më bënin të dilja nga shtëpia dhe mbaj mend një ditë isha para autobuzit, e dija që do nisej, e dija pikërisht ku ishte vendi, e dhe ai stacion ishte pak dyshez, dhe dia që te dysheza do ishte ideale që unë të dilja para dhe dia që do më shtypte. Këtë periudhë po flas për Anglin, kam jetuar në Angli. E, po kisha vajzën e karroc, kisha marr vajzën me vete dhe mendova ta lë karrocën në një grumbull me njerëz, të paktën nuk do pësoj gjë, do janë njerëzit aty që do shikoj një bebe vetëm, do e ndihmojnë. I tregoj se si histori edhe pse i kam kaluar të gjitha në këtë trup. I kam kaluar unë të gjitha. E tregoj si histori sepse nuk nuk mbajnë më ngarkesë emocionale për mua. Thjesht të kthej kokën e shikoj si një film. Nuk ka më ngarkesë emocionale për mua. Ato që përjetova më bën kjo që jam sot, që ta vlerësoj çdo sekondë të jetës. Dhe atë ditë, duke parë vajzën, një bebe pa fajshme, kishte zënë gjumin në karrocë, thash, kush do marrësi mua më mirë se vetja ime këtë fëmijë? Kush do e rrisi? Unë e sola në jetë, i detyrojmë të arrisë të pakëtën. Dhe i ka. Ajo është hera e fundit në fakt që kisha mendime aqë ekstreme negative, sepse uh, u lërguem nga Anglia dhe sikur u qetsuam pak gjërat. Gjërat u qetsuam, po unë vazhdoja akoma në mëndjen ti me bëj një luft. Ishte, imaginoj si një njëri që vazhdimisht fliste uh, pozitivisht, e mbaj dorë në kraun e djahë, Timin, sepse ë uh, nuk e di si të duket e ekranit, do shtë të duket mbrapsh, po në ekranin e diafitimit më duket ai zëri pozitiv që fuqim, më jep të ndonjëherë fuqi, më thoshte do luftosh për fëmijën, do të edhe të tjerët e kanë vuajtur këtë gjë si ti. Dhe në ekranin e majt më duket ai zëri negativ që më thoshte, jo, ti je vetmja, ti je shumë rënd, ti nuk ja del dot, nuk ka njerëz aty jashtë, ti je egoiste, ti je keqe, si mund të mendosh ti si nën ti bësh keq fëmijës tënd pra bëj një luftë, një zë ishte këtu tjetri këtu, pra bëj një luftë e vazhdueshme në mendjen time, në kokën time. Nuk kisha fuqi të laja dhëmbët në mëngjes, nuk kisha fuqi të bëja një dush, mund të kaloja 10 ditë pa ular. Nuk kisha fuqi të haja, të bëja një diçka të shëndetshme, shkoja në supermarket, merrja nga ato vaktet me gjithë mirënjohjen që kemi për ushqimin që kemi në pjatë, po vaktet të shumtuara të ftohta, ose merja nga ato pizza e gatshme i fusja në furrë, haja 2-3 pizza në një vakt, pra nuk haja asgjë ose haja shumë. E kisha hum kontrollin si njerëz. Shkoja në punë dhe përpiqesha që mos ta pasqyroja çfarë un vuaja brenda vetes. Te puna më dukej vetë jam më poshtë nga gjithë të tjerët. Përveç inferioritetit që kisha për arsye të uh, gjendjes që po përjetoja, po përjetoja edhe atë inferioritetin e bindjeve të vjetra që un jam shqiptare, edhe jam më poshtë se të tjerët. Mund të them që u miksua grimi, u miksua me mëmësin, me rolin e nënës, me hormonet e çakorduara, u miksua me marrëdhëniet bashkëshortore, me gjithçka, me gjithçka, me familjen time, me gjithçka, që mua më çojnë atë gjendje. Por nuk kisha fuqi të jetoja, Thjesht isha dorzuar jetës, trupi im ishte dorzuar, mendja ime ishte dorzuar. Dhe pikërisht në ato momente të dorzimit ndodhi mrekullia pikërisht në ato momentet e dorëzimi diçka ndodhi brenda meje, sikur u zgjua nga gjumi një gjë e madhe, një fuqi e madhe që po zgjoj, po zgjoj, po bëj më madhe, më madhe dhe më foli. Më foli dhe më tha: Ti meriton më shumë se kaq. Ti e ke fuqin. Dhe gjithë shka nisi nga unë, këtu brënda, e ndjeva në trup, e ndjeva në zemër, por e dhe si një mendim në mëndje. Gjithë nisi nga unë, gjithë shka nisi të unë, gjithë shka filon nga ti. Unë besova atë zëri, mi disë shumë mendimeve negative, vendosa po si kur të besoj për herë të parë në jetën time ditë shka të bukur, ta shikoj ku do më të qoj jeta. Ju dorëzova mendimeve negative, ju dorëzova gjithë shka e që përjetoja. Dhe e pashku më të qoj jeta, më soli këtu ku jam tani. Êshtë, është një vënd, uh, nuk di se ta shpjegoj me fjalë, por unë e quaj parajsa në tokë. Unë dola nga matriksi, unë dola nga kutia, unë dola nga sistemi, unë dola nga burgu, burgu i padukshëm që na kanë futur në njerëzve që kur lindim ka njerëz që vdesin te ai burg dhe nuk janë të vetdijshëm që ekziston burgu, por unë u zgjova e kuptova që burgu ekzistonte dhe, dhe dola nga burgu dhe tani jam jashtë burgut. Dhe çfarë jetë e bëj? Një jetë shumë të thjeshtë. Një jetë shumë të thjeshtë. Një jetë të tillë që nuk e kam problem të vesh rrobat e përdorura, nuk e kam problem të vesh një bluzë në tre video, në tre ditë rresht, nuk e kam problem që të eci zbathur në lulishte, në një vend me bar, në një vend me dhe, nuk e kam problem që të ndihmoj mamin të mbjellin perimet e stinës, të punojm tokën, nuk e kam problem për asnjë gjë, jam një njerëz i thjeshtë, por u riktheva në origjinë u riktheva te natyra e vërtetë e njeriu, te natyra luftarake, te natyra për të krijuar, te natyra për të qenë mirënjohës, për të mbizotëruar dashuria, për të krijuar nga zemra gjëra që duken të paimagjinueshme për të tjerët. Ktu më soll jeta, por nisi gjithçka nga unë. Si them gjithçka nis nga ti? Unë zgjova dhe nga që ishte diçka kaq magjike, si ai fishek zjarri që shpërthen, është diçka e brëndshme që shpërthena ai fishek zjarri. Është diçka e brëndshme. Tin e ndez, është ajo flaka që e ndez, është ankthi depresioni që e ndez, fuqin, dhe gjoje me vëmëndje, është ajo gjëndja e ullet emocionale që e ndez fuqin të ndë, dhe pas ta e shpërthen. Dhe kur fuqia i me shpërtheu, nuk mund të ambaja brënda dhe të doja, dhe fillova të ndaja me njërzit e tjerë në rjetet sociale, kisha një vizion, kisha një vizion me familjarët, me njerëzit e afërm, e dija që nuk kishte asnjëri atë formim që ato informacione që mua më dilnin natyrshëm, nuk rezononin me askënd. Dhe një nga ditët që unë përjetova një episod shumë të ashpër dhe të fundit një të një atakut të panikut, rrugës duke u kthyer, këtë e kam përmendur te libri i parë Transformo jetën tënde, është ai aty. E duke u kthyer nga imagjino nga spitali psikiatrisë, me do vasë shkoja në psikiatri këtu në tiranë, jo se ka ndojnë gjithë të keshe për ata që kanë shkuar, apo që po shkojnë, apo që po marim je nuk ka asë në gjithë të keshe, po, unë se kanë besuar ndoj njëherë, që një kokër mund të më zgjoj fuqinë, apo ditë shka mund të ma uli këtë simptom fizike, nuk ndovë, unë e di që gjithë gjë që vjenë për të rregulluar jetën time vjen nga unë, nga brenda, nga brëndësia ime me vullnetin tim të lirë dhe jo me ndërhyrjet e jashtme. Unë nuk shkova në psikolog, unë nuk mora asnjë medikament, por një herë që tentova në pikën time më të dobët në errësirë më të thellë që unë u gjenta, tentova të shkoja te psikiatria dhe u ktheva nga rruga. Dhe kur u ktheva nga rruga i premtova vetes që nëse unë ja dal, nëse kjo që unë të bëj rezulton në suksesshme, unë do e ndaj me të tjerët. Shqiptarët kanë nevojë të dinë, shqiptarët kanë nevojë të zgjohen, po sa nëna mund të ketë që janë duke tentuar vetvrasje dhe i lën fëmijët të rriten vetëm i jetim. Pse? Se nuk dinë si të ndihmojnë veten. Dhe unë e bëra. Fillova ta ndaja me të tjerët. Nisi gjithçka nga unë, po çfarë ndodh? Kur ndizet një dritë mesatarisht ndriçon 100 njerëz rreth rrotull. Dhe ata 100 njerëz që ndriçohen, shumë nga ata ndezin dritën e tyre dhe ata ndriçojnë 100 njerëz të tjerë. Dhe çfarë bëjmë ne? papritur, ndriqoj me rësiren në të cilin po jetojmë. Ndriqoj me rësiren në të cilin po jetojmë, në planetin tonë, në vëndin tonë, në shtëpin tonë, në zemrën tonë, në mëndjen tonë. Por nisë nga këtu, nisë nga këtu dhe pasta e shpërndahet edhe aty jashtë. Për shëndet, je njëri kujtes, je duke ndjekur podcastin gjithë shka filon nga ti dhe mos haro që e para ti bësh një like në mënyrë që kjo video të shpërndajt dhe të rekomendojt e sa më shumë njërës nga Youtube-i. E dy ta komentot cila është pjesa më rëndësish, me rëndësishme, fjala, fjalia, fragmenti me rëndësishëm që ty të bërit të reflektosh me vetëm nga kjo biset që je duke ndjekur në këto momente dhe akoma më rëndësish me rëndësishme, ndaje me njërzit që kanë rëndësi për ty. Vazhdoj me bisetën. Në Njerëzit filluan të më ndihenin, vështirësit që kisha kaluar të më vlerësonin për gjithë shka që unë bëja për ta, bëja trajnime, bëja aktivitet fizik falas me ata, ndaja gjdo libër që letzoja, këshila, jepja mendimet e mija, i motivoja, i jepja këshila, gjdo gjë e bëja me gjithë shpirt. Si kur se po bëj me këtë podcast tani, gjdo gjë është falas, këtu. këtë podcast është 100% falas. Ti futesh këtu, e ndjek me kënajsi, e ndan me të tjerët me ata që vërtet do, mund të bësh një like, që unë ta kuptoj që ti e ke ndjekur podcastin deri në fund, mund të bësh një koment, nuk e di, okë okay, jona ose cila është pjesa jote e preferuar, edhe ta ndash me ata që kanë rëndësi për ty. Por është falas, nuk nuk paguan asnjë gjë. Ti këtu në YouTube nuk paguan asnjë gjë. Ti ke akses në informacione që të shkundin nga themelet, të nxjerrin nga matriksi, të nxjerrin nga programimi, të transformojnë jetën. Dhe unë këtë gjë fillova ta bëja që para 3 vitesh në Instagram, nga që isha shumë e lidhur me zemrën, dhe me thënë e bëja që do gjemi gjithë shpirt, uh, ndihmoja vërtet shumë njërez, punoja shumë fort me veten, shumë. Jo vetëm me aktivitetin fizik, si do me mëndi, kjo është puna me vështirë, me bindjet e vjetra. Dhe fillova të studioja, se normalisht rritemi si njërez, dhe kur ti hedhë hapin e parë, zotit që farë ta të rrugën, ta të bën gati, nuk të lëvetëm asë njëherë. Kjo ndodhi me mua, në tre vite ka qenë një maraton, transformimi një maraton sfidash, sepse e nisa të gjithë këtë kur vajza ime ishte një vjeçe, në fakt transformimin tim e kam nisur kur vajza ishte 10 vjeç muajshë, 11 vjeç Por kur fillova ta ndaja me të tjerët e nisa kur vajza ishte një vjeçe, 2 muajshë, një vjeçe, 3 muajshë, diçka e tillë. Dhe pak e vështirë, rritej vajza, rritesha dhe unë, përpishisha të isha një nën e përkushtuar në të njëtën kohë, edhe njerëzit nuk i lia në balt, bëja shumë. Bëja më shumë se të zhduhej në fakt, sepse konsumoja shumë vetën time, po tani kam vënë mëndë, tani bëja që sa kam mundësi, nuk bëja së njerë për të i mundësive të mija. Tani vë vajzën dhe vetën time të parën, pas taj vinë njerëzit e tjerë. Por më përpara ishtë taj entuziasmi filimit, bëja shumë, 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 shumë. Sa më shumë bëja unë, më shumë vinë njerëz që kërkonin dimë, sa më shumë bëja unë, më shumë vinë njerëz, më shumë, më shumë, më shumë, dhe tani në muajnë të 2023, jemi në total 127.000 në Mosgaboj, 127 në njërez në total të të gjitha platformat, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook. 127.000 shqiptar që kërkojnë jetë pozitive. 127.000 shqiptar që kërkojnë lumëturin, vetë besimin. E di qëfar, disa më thonë këtë gjë, ti ai zëri që të gjithë kemi, por ne nuk e nxjerrim dot në sipërfaqe, po ti e nxjerr për ne. Por unë nuk dua të nxjerr zërin tim për ty. Unë dua që të të inkurajoj. Ti të nxjerrësh zërin tënd. Ti me zërin tënd të nxjerrësh në sipërfaqe ëndrat e tua, dëshirat e tua, ndjesitë e tua, mendimet e tua, ndjenjat, emocionet, gjithçka. Që mos të kesh turp nga ajo gjë, mos të kesh frikë, të egzistosh i lirë vetë vetja, me fytyrën tënde, me pamjen tënde, me mënyrën se si fletë, me gjithë qka ashtu si të ka kryuar Zoti. Jeta i me ndryshoj, dhe unë jam mirë njën se falë atyre njerëzve që një nga ata i edhe ti, që më ke lejuar të jenë vetë vetja, që e ke ndjekur rrugë ti mintim, që ke qënë këtu vazhdimisht dhe qëfar ke bërë më ke suportuar, Jo vetëm kur unë e bëja gjithë shka falas, Po dhe kur unë dyrtova biznesin tim, dhe kur unë fillova trajnimet e para, fillova të botoja libra, botova librin e parë, të dytë, të tretë, të katërt, dhe kemi surpriza në vazhdim. Pra, jam mirë njose për gjithdo njeri që ka suportuar rritje në time, për do jeme sinqertë. Kjo rritje është pun për kushtim lot, vetëmi, emocione, është inkurajimi vetes, do njëherë është mali për një përqafim, do njëherë është të qash nga inati, pse nuk më kupton as një, pra kjo që unë kam arritur është pun për kushtim për te i limiteve njërzor. Për te i qëfar mund të bëj një nën, një vajz, një grua. Co është anë tret nxesit, në Vien, aty, të tretë mëngjesit, kur ishim në vjenë, që e mi grua dhe mësoja gjermanishten. Pse, sa atëherë zgjoj vajza që jepja biberonin me qumësht, atëherë mësoja gjermanishten, dhe risa të pinte qumështin, ato vjetë minutat që rekore që isha në pesë të mëngjesit bashkëshorti i mik në ndërtim, punon të ndërtim aty në vje në borë të tëftot, dhe qëfar bëja unë, flia gjumë, jo, jo, nuk jale joja do të vetës, unë duhet të nëzirja familjen time nga e rësira, unë duhet të jepja drejtim jetës time bitë gjitha, unë duhet të isha një nëndë që vajza i me kur të rritej, të ishte krenare për mua, jo të thoshtë të saj gjuna mami të më fshin të lotët, por të ishte krenare për mua, dhe bëja një dush, laja fytyrën me ujë të ftohtë që të më dilte gjumi, nuk më dilte gjumi. Laja dhëmbët shpejt e shpejt. Rregulloja pak fytyrën dhe ulesha studioja. Si të riprogramojmë trurin, çfarë është ankthi, çfarë është depresioni. Gjithçka me detaje, gjithçka. Dhe përveç kësaj, jam rikthyer leksioneve të fakultetit. Un kam përfunduar si specialistë në shëndet publik të Fakultetit të Mjekësisë në Tiranë jam rikëfyrë leksioneve statistika të gjitha ato lëndët që mua do më duheshin që kishin të bënin më shumë me qëfar unë doja të punoja me vetën time. Bëra një studim, pas studiova statistikën i rikëtheva, edhe bëra një studim shkencorë, vetë unë, po aty brënda në shtëpi me një fëmi të voglë, dhe ishën 700 pjesë marës, 700 shqiptarë, që donin të dinin më shumë si të regulonin angtin emocionet e tyre. Gjitha këto janë një punë ekstremisht e lodhshme, isha vetëm një njeri. Por unë lodhjen fizike nuk e kam problem. Ajo që farë më rëndote më shumë ishte vetëmia që askush nuk më kuptonte. Askush nuk më kuptonte. Askush nuk arrim të ta shikon të vizionin që unë kisha në mëndje. Dhe i kisha vënd e tyr të vetës, që unë do isha fansja në mërë një vetës time, që nuk do dëgjoj asë njëherë. Asë duar trokitjet dhe asë të komentet negative dhe kritikat. Këshu që i mbyllavesh dhe vendosa disa blokada këtu anash, nuk doja të shikoj as majtas as djatas, shikoja vetëm vizionin që kisha në mendje dhe arrita këtu ku jam sot. Mirnjo se thell në shpirt për çfarë në radhë të parë? Për Zotin. Për Zotin. Për Zotin që më tregoi rrugën, për ngjit mbrojtës, krijuesin universin, quaj e si të duash. Ja mirnjo se që më tregoi rrugën, ja mirnjo se që më bëri këtë që jam sot. Që më ka dhënë këtë aftësi që kam tani. Jam mirnjo për familjen, për vajzën, ajo është ajo më ndriçoi jetën se ajo drita që ndriçon aty mbrapa kështu është një diell i vogël që mua më ndriçon jetën çdo ditë, sepse ajo më kujton që unë të jap. Ajo më kujton që unë po emocionohem tani. Ajo më kujton që unë të jem aty si shpatulla më e ngrohtë që të mbështetet ajo nëna e vetmuar në emigrim që është me depresion, më kujton vajza ime sepse them, si vajza ime është një fëmijë tjetër që nëna i ati fëmi e po vua, në atëherë unë do e ndimoj, postoj sa të mundem, postoj sa më shumë, nuk kam bërë asë shkëputje, Shkëputja maksimale ka qenë vetëm një javë pa postuar në Instagram. As një javë, 5 ditë, Kam postuar për 3 vite e reshtë qëto dit. Në të gjitha platformat, sidomos në Instagram kanë qenë e regullë. Pse? Ka njerës që duan një shpatull ku të mbështeten. Dhe nëse nuk e kam fizikisht një fjalë, ta ledzojnë aty, ti doja dalësh, ti e dritë e zotit, ti nuk je vetëm. Kaq, po kaq duam në njerëzit, pse qëfar duam ne? Në fund të ditës, një fjalë të ngrotë duam se fuqin e kemi vetëne. Unë nuk kam nevojë të më japësh ti fuqin tënde dhe ti nuk ke nevojë unë të të jap fuqin time. Fuqin ne e kemi, ne kemi nevojë për një fjalë të ngrohtë. Dhe vajza ime më kujton gjithmonë që unë ta ndaj këtë fjalën e ngrohtë, këtë dashurinë që kam në zemër. Është misioni shpirtit, është misioni im që unë kam si njerëz. Po vajza më kujton gjithashtu edhe balancën. Shikoj se ti më ke dhe mua, pastaj vin njerëzit e tjerë se ti jeni na ime në, në radhë të parë që duhet të më rritësh mua, duhet të jesh e pranishme. Jam mirënjose për bashkëshortin, për pritrit, për të gjithë njerëzit por mirë njohjen më të thellë kam për veten time. Gjithçka nisi nga unë, gjithçka nis nga ti. Ti je ja ai personi që do luftosh. Askush nuk do shikoj zjarrin brenda teje. Jo se nuk do, jo, të gjithë të duan. Askush nuk ka aftësinë të shikoj atë pikturën që ti shikon me sytë e mendjes tënde. Pra ti me sytë e mendjes tënde shikon një pikturë shumë të bukur. Por jo të gjithë arrin ta shikojnë. Prandaj është detyra jote. Ta nisësh po ta çosh deri në fund, sepse rruga ka vështirësi, rruga nuk është kaq e thjeshtë. Është gjëja më e vështirë që më është dashur të bëj në jetën time. E di çfarë? Të harroj kushisha dhe të riprogramoj atë që unë dua të jem. Sepse ky rrugëtim i transformimit të vetes është ti të harrosh çfarë të, të kanë thënë. Të harrosh atë imazhin e vjetër të vetes tënde dhe të krijosh imazhin e ri, të krijosh atë që ti do. Do e përcaktosh ti veten si do ti që të jesh dhe do ta krijosh me detaje. Dhe një nga këto ushtrime që të ndihmon njerëz zakonisht është ky. Çfarë do bësh? Të shkruash në një fletore. Cilat janë ato bindje, ato mendime, ato aspekte të vetes time që nuk më shërbejnë më, që unë dua ti largoj, që unë dua ti zvendësoj. Dhe pasi ta përfundosh, do pyetësh veten pyetja e dytë cilat janë ato aspekte zakone cilësi me ndime që unë duat i përvecësoj. Zgjidhë këto dy ushtrime. Do të ndihmojnë shumë që të jesh pak me i qartë me vetën, qëfar do të eliminosh dhe qëfar do që të shtosh të versioni i ri rive të stënde. Unë do jem këtu me shumë tëftuar. Do jem këtu me persona që do flasin edhe do japin informacione, mënyra, metoda, teknika, ushtrime, që kanë të bëjnë me të gjitha sferat e jetës, me nutricionin, me aspekti shpirëtëror, me psikologjin e fëmive, me gjithë shka, me neuroshkencen, të gjitha detajet, me aktivitetin fizik, me meditimet, por, podcastet të tila, episodet të tila, që unë do jem këtu, do flasë për një tem të caktuar, do jem të shpeshta. Pra ndaj të lutëm më shkruaj në koment. pasit të ambarosh këtë video, Cila është tema e radhës që ti si njeri ke nevojë që unë ta diskutoj në episodin e ardhshëm të podcastit ku unë do jem vetëm me veten time. Pra, episodi i ardhshëm që do jem unë me veten dhe do flas për një temë të caktuar. Sot doja të bëja një hapje, më shumë të informoja cili është qëllimi i këtij podcasti edhe të të rikujtoj pak se qëfar kam kaluar, edhe të njëhesh dhe ti pak më mirë me mua se si a do la unë duke u bazuar të vetja ime të fuqia ime. Në tre vitet e fundit kam studuar aqë shumë sa do më duhej të bëja dhjetë vite fakultet. Aqë shumë kam studuar, kam që etur për të ditur këto informacione. Dhe këto informacione unë ndajtë të gjitha trajnimet që ofroj, i kam dertë librat e mi, por në biti gjitha, po ndajtë anë i këtu me ty. Disa nga këto informacione më bazikët, po i ndaj tani këtu me ty, sepse qëllimi i këtij podcasti, gjithçka fillon nga ti, është që të të drejtoj gishtin, ti të zgjohesh për të të jap edhe hapat e parë, se si, si ta ndjekësh atë rrugë. Ti të kesh mundësinë ta ndihmosh veten tënde edhe kur nuk ke asnjë lek në xhep, sepse kam qenë aty ku je ti. E di se si është, ta kesh frigoriferin bosh. Ta kesh zemrën bosh, se si s'ka një njeri të më aty. Të ndihesh vetëm në fund të botës, në emigrim me një fëmijë të vogël. E di se si është, po ti nuk je vetëm jam këtu për ty dhe do vazhdoj të jem këtu për ty. Prandaj kapu fort te kjo video, kapu fort te ai zëri brëndshëm, se janë dy që të flasin, kapu te ai pozitivi. Dhe duke përdorur këto metoda teknika dhe duke punuar me veten, nuk ka asnjë gjë aty jashtë që ty të të ndali. Ti je dritë e Zotit në trupin fizik. Ti je fuqi pa limite. Ky është episodi i parë i podcastit, gjithçka fillon nga ti mos harro të bësh një like, mua më inkurajon të vazhdoj më tej kur bën like, kur bën koment, më jep një farë drejtimi të di çfarë teme të vazhdoj më tej. Dhe sidomos kur e ndan me të tjerë, ti shpërndan dritën, ndaje këtë video me njerëzit e tjerë, njofto njerëzit e tjerë për këtë podcast. Njoftoj sepse është diçka shumë e rëndësishme. Do ketë seri të përjavshme. Çdo javë do ketë nga një seri. Do përpiqem të postoj në fundjavë që ti ta shijosh fundjavën me diçka produktive dhe pozitive. Të dërgoj shumë shumë dashuri dhe mos harro ti e drita e Zotit në trupin fizik. Shihemi në episodin e ardhshëm.